Unë e mora këtë këtej, tha, po e lash Gimbo në comfort zone, tha, po lash një tjetër në discomfort zone, tha. Mirë. Po, Shëndriti, ai i riu, Kosovar. Burimi, si e ka? Shëndriti. Shëndri. Kurse ajo tha, vajta i thash unë që iku Brikena. Po qanë Brikena. Mateo mirë është këtu, tha, se është keq, tha. Po, i kam thënë Tha disa ajo. herë. Tha ajo. Livia. Po. Qa tha? Është mirë Mateo këtu, Po tha, di s'është më keq. tha. Harmoni. Po në fakt që ka me i ba për janej, në fund fundit. Pra duhet ta menosh edhe këtë. Si që ka me i bë? Apo me bërtit një ashtu ma. Qa ka, është mirë, po. Një pyetje tillë se ka ba. Një pyetje tillë se kam Pyeti mbrëm që u vu kështu në atë, po pra, ideja e ke ba është ti. si do jetë ndjer Livia kur ka parë këtë gjën dhe çfarë do flasi Livia tani me të, do e ka qetësuar ose ka qetësuar. Livia Maroka për të atëherë. Se tha është mirë ai këtu. Livia ka ardhë në lojë, Livia u dukte. Livia Lodi, e? Lodi mi emri. Për ka ishte, a di gja? Lozi apo Lozi, po, bravo, Lodi, Lozi. A njifshe ti, apo? Jo. Po ky Shëndriti ishte Mirë, pra, duke si më kështu ky po. I rash, bam, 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 edhe tha, Roger, si je, tha, jam banor i ri, i kiri, tha, se s'du me të njofti, tha. Po çka para ai?